Bëhet edhe për rritjen e çmimeve edhe të atyre të plehrave kimike, të inputeve bujësore. Problematika nuk është vetëm në Drim të Lezhës, por edhe në qarkun e Elbasanit. Kolegun Ronaldo Gjoshi kam komunikim drejt për drejt. Ronaldo, mirëdita, çfarë vështirësish kanë fermerët në zonën e Elbasanit? Andi të përshëndes, në fakt viti 2022 nisi me çmimet të dyfishuara të inputeve përsa i përket inputeve bujqësore. Fermerët u gjendën përballë një situatë të vështirë, ndërkohë që edhe këtë vit fermerët e Jagodinës në Elbasan i mbollën serat e tyre, por përballë shpenzimeve kolosale, pak shpresa kanë të heqin me një anë paratë dhe të punojnë për të mbjellat e dyta. Ndërkohë që ato që merren me kulturat e tjera thonë se për shkak të çmimeve të kripura nuk i kanë të plerosur. Ndaj prishmëria për këtë vit janë të ulta. Ne kemi kryer edhe një vëzhgim ku kemi marrë disa intervista nga ana e fermerëve të Jagodinës, ku ato na janë shprehur se në gjendja tyre nuk është përkrau nga shteti dhe ato kërkojnë ndihmë pasi në kullët e në ato rrezikojnë dhe falimentimin. Ka nga ata që thonë se toka do t'i lënë pa mbjell për shkak se buxheti është i ulët nga shitja e prodhimeve të tyre që ato kanë mbjellur dhe më pas i kanë transportuar apo i kanë eksportuar nëpër tregjet e tyre. E kuptoj. Ndërkohë edhe pse tregjet ofrojnë çmime të larta, fermerët thonë se ata nuk i kanë rritur çmimet ende. Nuk din t'i shpjegojnë arsyen, ndaj kërkojnë që të hyjnë e mekanizmave shtetërore për fermerët e Jagodinës. Mirë, unë të falenderoj, Ronaldo, dhe ftoj gjithë shikuesit që ndjekin shqetësimet e fermerëve të kësaj zone. Falenderoj. Ja, shumë keq. Janë ngritur çmimet të larta. I heri unë çmimet, i heri ngrenë. O, për këtu, unë kam qenë Greqi, në Itali, po unë nuk kam pa kaq shtrejt luk se sa këtu në Shqipëri. Unë kam qenë emigrant, që edhe u ktheva. Ata 5 lek që i bëma ne, i mora, kam hatë 27 milion lek tu. 3-2 lëm. Dhe vështirësi ka, nim e sigurt nga shteti herë, dhe mësot jo, që të marrë për që mund kam hatë 9 milion plasmas. Plugimi nga 10 që ka qenë këto plugimet, kam vajtë 20, 22, freza, 90, 18, kështu që nuk ja leverdis vetëm s'ke çapon, për shkak se nuk e lën dot, nuk e lën tokën bosh. Prodhim ka pas, jo keq si çdo vit, po e keqja e prodhimit tonë se njëlesh. Njëlet pa ushit siç shifet. Njëlet pa hec jonxha gruri, gruri me ja tjetër vetë ke gruri un, do shof ai kanë shumë nevojë për pleh. Çfarë do të pleh? 140 lek. 1400 lek. Ai ka domosdoshme me dorën e plehut, uren dhe atë dapin që për ne këto janë pamundshme. Për prodhimin e kemi miell e gruri, kemi miell mullëmjonxhën, kushte shumë të këqija mullëmjonxhën. Pa ple. Çdo vit ne kemi hutë dap miell e sjonxhës si vet pa dap e kemi miell. Se ça presim zoti e di. Edhe asnjëri nuk ka ardhur të interesohet si ky që ke hallin. Të përreshin edhe shqetësimet dhe problematikat e fermerëve të zonës Elbasani.